Buci sot i ka bot dy provokime. Dy provokime i ka bot, porin e ka bot me muq, ato që kem të avëllin, dhe më thonë bashk. Ma boni mu, tha, kujdes, tha jasht, tha se ujqit ta kopin, e that për, e pat për Ilirionën. Edhe nuk reagova. Për kë e pat fjallin, e pat për Ilirionën. Në metafor që e përdori fjallin ujqit. Po, kujdes, tha se ka ujqit tha ta kopin jasht, Ilirionën. Këtë do fol për jasht. Okay. E dyta, e vazhdojmë... Kush ishte jasht? Kush ishte jasht në ato momente? Kërkush e zotine, po, për jasht, kështë... Ota për ka një problem, a, me ndoha jasht në oborë, okej. Okay. Jo, jo, kujdes jasht, se ta kopin. Jasht okay. E dyta, e tha për, i tha Kadirit, a jem su ti që shto me i kopë burrat jasht. A jem su, atë kanë duhet në herë, thash. Jo, jo, mësë rej, mësë rej, mësë rej, okay, mësë rej, mësë rej, mësë rej, mësë rej, mësë rej, mësë rej, se kojnë që zë, mësë rej, a jem su ti me i kopë burrat që shto jasht. Së është vërtet kjo pjesë? Është shumë vërtet. Shumë vërtet. A ki ftyrë me rajt? A ki ftyrë me rajt? Shumë rajt, shumë rajt, shumë rajt. Pa ftyrë, hej. Ka dy provokime të ja. Unë që tu jam kohë. Dy provokime. Zda ja. Vesh ke kush po bjen majdimin e ti. Shumë viktim. Edhe ka një farë mënyrë, një farë nëzitje për jasht edhe këto folë për të dytë, edhe për mua edhe për Kadirin.